përball deklaratave të cilat vijnë në kuadër të artikulimit politik apo të direktivave dhe të pritshmërive që kanë drejtuesit dhe të realiteti që ne përballemi për sa i përket të pra mënyrës se si ne trajtohemi. Jam me ekspertin e punësimit Erion Muça. Përshëndetje zoti Muça. Faleminderit, faleminderit kurtesën. Faleminderit ju. Na është dashur që her pas here në fakt jemi në komunikim. Tani sim kështu, si e shikon këtë direktiv të përcjell publikisht në mënyrë periodike të zyrtarëve të kryeministrit për mënyrën se si duhet të trajtohen pra punonjësit dhe realitetet që ne kemi? Në fakt, ndryshimi i përmirësimit të klimës apo infrastrukturës së brendshme të si përmarrjeve private në kompani të ndryshme nuk ndryshon përmes thirrjeve publike, por përmes mekanizmave të caktuar profesional dhe institucional, përmes strategjive adeguate që shoqërohen në plane praktike ndërhyrjesh me qëllim që sektori privat të marri dhe të përqafoj modele të caktuara, të diti pilotoj dhe eksperimentoj në fazat e para ato, dhe përmes të cilave të vijoj mëtej trajtimin apo marrëdhënie që duhet të krijoj, formoj apo zhvilloj me punojësit e vetë. Unë e kam ndjekur vazhdimisht edhe për efekt të çështjeve të punës, dhe gjithë të retorika, thirrjesh publike që rrisin pagat ndaj sektorit privat, dhe kjo e ardhur nga shteti, nuk është një element i cili pasqyron një nivel të caktuar serioziteti apo anë profesionale në gjykimin tim. Është vetëm një formë që e lek të proces ndryshimi në ndërgjegjen e sipërmarrjes private, le atë në funksion të interesave që ajo ka ndaj thirrjes publike që bën qeveria dhe nuk merret në një formë apo në një tjetër seriozisht si një mekanizëm apo reformë e thellë e brendshme nga ana e kompanive private për të modernizuar dhe standardizuar procesin e burimeve njerëzore dhe tyre për të standardizuar apo motivuar punojësit në bazën e performancës që kanë, mbi bazën e rezultateve që sjellin, apo mbi bazën e vjetërsisë në punë që kanë, pranë asaj kompanie. Situata ka ndryshuar, rregullat e tregut po ashtu, tani më janë punojësit që zgjedhin jo më kompanitë që kanë filtra dhe procese rigoroze dhe kritere të zhvilluara për të punësuar, dhe në këtë mekanizëm të filozofisë së ndryshimit të tregut, është e nevojshme dhe lindë domosdoshmëria e të qenit atraktiv dhe konkurues të kompanive dhe sipërmarrjeve private për të mbajtur punojësit që kanë apo për të kthyer mjedisin e tyre të brendshëm në atraktiv për punojësit e jashtëm, duke promovuar ndryshime dhe përmirësime që fokusojnë së brendshmi si një instrument promovimi të elementeve të modernizimit të infrastrukturës së tyre të brendshme në këtë drejtim. E kuptoj, tani, këto janë deklaratat cilat vinë, dhe unë e përmenda pak më herët, po, dhe ju e më shkuat faktit që vinë në mënyrë periodike, ndërko nëse ne flasim sot si është qasja, si kanë ndryshuar, është vetë regulluar ndoshta nga domosdoshmëria që kanë bizneset, apo sërisht ka vënd për të ndërhyrë, ka vënd për të orientuar kategorit, grupet e caktuar, se në fundit e s'duhet pari gjithet dhe si një tregë, që ka nevoj për studime, ka nevoj për orientim, kam për shtypjen? Shikot që farë ndohë, se unë duhet të përmbledh dhe të asjeroj shumë qartë nga pikpamja teknike dhe nga pikpamja e mënyrës funksionimi të tregut. Ajo që farë përbëhet momentalisht është një qasje relativisht e gabuar e si përmarje private si po i kërkojnë punojësi. Së pari nuk kërkojnë punojësi në bazën e numrit larë që ti ke nevoja. Në këtë treg që po ndryshon, kërkohen punojësit përmes infrastrukturës brendshme që ke modernizuar, përmes përmirësimeve që ke pusuar këto kote fundit, përmes modeleve dhe shembujve të suksesit të punojësve aktual, përmes promovimit të mënyrës se si respekton 100% kontratën e punës të punojësit
në punojësin tënë. Mënyra si shpërblen ato dhe qa paketash, benefitesh dhe bonuse shpërblyset i ke për punojësit nëse arrin rezultatet të caktuara i xypsilon mbi bazë mujore, vjetore, 2-vjeçare, 3-vjeçare apo 5-vjeçare. E si ti e ke mekanizmin e përcaktuar që në fillim për një punojës që ai të promovohet së brëndshmi. Pra nëse arrin një rezultat caktuar për një vit, rritet në pozicion gjysëm drejtues apo mas 2 apo 3 vitesh në pozicion drejtues. Sa e ke parashikuar këtë mekanizëm të standardizuar brenda funksionaliteteve të tua si si kompani? Sa është gjatësia e punojës aktuale në kompaninë tënde? Që është një formë apo një tregues, sa të ndjeshëm dhe të kujdeshëm jeni ndaj njerëzve? Çfarë aktivitetesh apo mbështetje i ofroni punojësit për gjatë procesit punës? Në lehtësira mbi pavarësinë e tyre sociale, mbi ndjeshmërinë ndaj problematikave të tyre familjare apo personale, sa të vëmendshëm jeni ndaj interesit dhe dëshirës që ka një punojës për aktivitete motivuese apo një punojës për të trajnuar, për zhvilluar të cilësi dhe aftësi që do të ndihmojë atë të përmirësojë jo vetëm procesin e punës dhe rezultatet në të, por ta bëjë këtë punojës dhe konkurues në tregun kombëtar apo regional apo edhe më gjerë. Pra këto janë format dhe mënyra se si sot një kompani duhet të promovojë duke u përqendruar në këto elemente, në këto komponente, jo vetëm në nevojën që ka për numër të lartë punojësish në atë industri apo në atë sektor ku dhe operon. Një tjetër problematik apo proces më pas lidhet me mos funksionimin e duhur të burokracisë apo aspekteve organizative të brendshme të shumë kompanive. Ne kemi plot kompani të mesme deri të mëdha që nuk ka një strukturë organizative të mirëfill përmes të cilës të ushtrojnë dhe kulturën organizative kompanija ndaj punojësve vet apo punojësit të ndjehen mirë në mënyrën se si funksionon kompania përsa i përket ndarjeve të profileve të punës, përsa i përket ndarjeve të detyrave në punë, përsa i përket mënyrën se si matet eficienca dhe performanca e punojësve në procesin e punës dhe si ruhen ekuilibrat mes dikujt që punon dhe vlerësohet aty siç e meriton dhe dikujt që s'punon por promovon veten sikur punon dhe si bëhen këto diferenca brenda një kompanie për caktimin e një sistemi të mirëfill pagash sipas funksionaliteteve të brendshme që do zhbëjë diskriminime brenda ambientit të punës, që është një tjetër tregues apo aspekt po aq i rëndësishëm për të prezantuar standarde të larta dhe moderne të funksionimit të një kompanie. Pra janë gjitha këto elementë të marra së bashku, ato sot që rrisin atraktivitetin e kompanive dhe bizneseve në sektorin privat. Duke nisur që nga zbatimi i kontratës së punës, mbi ditët e pushimit për punonësit, mbi orën e punës dhe kur punon jashtë orarit të paguhet, mbi festa zyrtare pushim, mbi transferimin e pushimeve nëse festa zyrtare bien të shtunë dhe të dielë, të hënë dhe të marrë, pra çfarë do të thotë, të gjitha këto tregues të respektimit rigoros të kontratës punës janë tregues që një kompani është e ndjeshme ndaj punonësit të vetë. Ndryshe funksionon ku një kompani përcakton rregullat e veta, dhe që nuk bazohen në kodin e punës, nuk bazohen në interesat specifike të kompanisë, dhe këtë raport e ndërton me punojësin dhe i thotë këtu ke ne punohet nëntor, apo këtu ke ne e ka vetëm një ditë pushim kur çdo ditë punohet nëntor, nuk e kaluar 24 orë në javë, dhe gjitha këto modalitete apo marrëdhënie që ndërtohen mbi bazë verbale apo mbi element personal dhe specifik të funksionimit të një kompanive, të gjitha këto elementi janë ato që në fakt dëmtojnë imazhin dhe perceptimin e supermarketeve private tek punojësit e tyre dhe rrjedhimisht tek tregu vendas. Po, Zumuçe, ne kemi shifra se sa përqind e kemi histori suksesi ose si ka ndryshuar ndër vite kjo lloj marrëdhënie që do thotë ne bëjmë një kontratë, pastaj i plotësojmë këto elementet që përmendët ju, na rritet paga gradualisht, ne trajnohemi, ne dimë se sa është orari, dimë limitet se si mund të na trajtojë. Pra, pala tjetër, se ne sot flasim edhe për raste të tilla ku për shembull e nisi një punëtor i thjeshtë dhe si pasojë
specializimeve, ambicies, performancës së mirë, në botë ndodhë që mund këtë edhe aksioner, për shumë, dhe përqindje të ulta. Tani, nuk e di nëse jemi në këtë fazë, po, pak të në këtë realitetin tonë, sa përqindë e ka të qartë njëherë se si funksionojnë? Sa? Studime të regojnë që 5% e si përmarit në Shqipëri kam dhe plotsojnë 80-85% të gjithë tyre që përmarit. Pra që do të thotë, do të thotë, numri i kompanive është shumë e ulët si proces kjo, sepse elementët e ne kemi një çështje në mentalitet. Ne punonjësit i trajtojmë mbi bazën e orëve të punës që punojnë dhe mjafton të jenë në punë, se sa mbi rezultatet e produktiviteti që produktivitet ka. Po. Ka përshtypje se këtë kemi të trashëguar nga koha e komunizmit, në 8 orë në punë, jo të 8 orë punë, po gjithsesi prapë ha diskutime, nuk e di se çfarë ndodh, është fenomen edhe sociale, është për ta trajtuar këtë se për shembull bota ka dhe studime të kësaj natyre, mjafton që ti nëpër korridoret e institucionit që punon të ecësh brau me taka, edhe të ecësh me hap të shpejt, tregon se realisht je duke punuar ndërkohë që mund të jesh bosh. Kështu që kjo është një tjetër çështje që është histori tjetër, kam përshtypjen do studuar. Jo, ideja është e tillë që kjo thirrje ka qenë thirrja përkujtimore një majt ku 300 vjet më parë. Problemi është që kohët kanë ndryshuar dhe me ndryshimin e kohëve zhvillohen dhe evoluojnë edhe burimet njerëzore dhe mekanizmat për të matur dhe vlerësuar rezultatet apo produktivitetin në punë të një punojësi. Ideja është kjo qasja mentalitetit për ta parë në punë gjatë gjithë kohës, kur maksimumi eficiencës e një punojësi është 1-2 orë në ditë, atëherë automatikisht gjithë pjesa tjetër e kohës që ky punojës nuk është eficient, mund t'i dedikoj aktiviteteve që rrisin atij eficiencën, aktiviteteve që rrisin atij performancën, apo dhe rezultate në punë, mund t'ishin trajnime të brendshme, mund t'ishin forma ripozicionimi do t'i në profile pune, ku ai mund t'ket një eficiencë më të lartë, procesi i ristrukturimit organizativ dhe ripozicionimit të brendshëm duhet jetë një mekanizëm i cili duhet jetë shumë i shpesh dhe shumë intensiv nga ana e identifikimit të potencialit më të lartë që ka një punonjës për qënë eficient apo rezultativ në punë, po me gjitha të në disa profile apo pozicione pune nuk ka rëndësi të punon 8 orë, por mund të tja dalësh në 6 orë, sidomos për shumë profile pune që kam bazë kreativitetin, apo inteligencë, si më qenë pozicion të tingu, pozicion e PR-i, të cilët ka nevoj për të zhvilluara kreative dhe ka nevoj për qëtësin e nevojshme mendore të punojësit për ta realizuar procesin e tij motivimit në natyrë, në ekspedita, në ekskursione, me qëllim që tjetë edhe më produktiv dhe më krijues të nesërmen kur vi në punë, dhe bota i një këto imagjinojë. Po të diskutohet edhe një variant tjetër, brenda javës, një ditë po, një ditë jo, për ta përgjysmonin, po si jemi deri në këtë lloj standardi se besoj. Tani ajo që unë duhet të pyes është si mund bëhet rekrutimi një punojësi nga biznese, si bëhet për zgjedhja sot që ne flasim? Së pari një herë duhet të funksionojnë formatet formale të procesit të rekrutimit. Çdo kompani duhet ketë një departament burimesh njerëzore ose së paku një specialist të trajnuar për këtë proces që vjen dhe duhet vi nga një profil i kombinuar i shkencave sociale, atyre të komunikimit dhe atyre të juridikut si background, pasi proceset e punës burime njerëzore i kombinohen të tre fusha arsimi dhe formimi universitar, së dyti përmes një publikimit të rigundit vakant i cili përmban të gjitha kriteret e nevojshme të standardeve të kompanisë, përmban emrin e kompanisë, sektorin ku ajo operon, një përshkrim të shkurtër, detyrat e përgjegjësisë të specifikuara dhe detajuara që përmban pozicioni, kriteret që duhet plotësoj kandidati, afati dhe deadline-in se deri kur aplikohet dhe cila është mënyra apo forma e aplikimit, dhe deri tek një përshkrim në fund që të gjitha dhënat janë konfidenciale dhe ruhen konform rregullave në fuqi. Ky është një format standard modern i publikimit të një vendi vakant. Më pas duhet kalojnë në minimumi 3 procese intervistimi me listim kandidatës. Vlerësimi paraprak i aplikimit për punë bëhet
bëhet përmes një aplikimi të parë që dikush na ne çon CV-n online dhe pret që të ftohet për intervistë. Më pas kompania bën një shortlistim duke nga 100 kandidatë redukton në 20, në të dytën dhe në 10 në të tretën për të vlerësuar apo vendosur kandidatin e duhur. Ka një qasje negative sot në treg, në fakt, që ka vite që ekziston, është formalizimi i tepruar apo burokratizimi i tepruar i procedurave për punësimin e kandidatëve, të cilët përgjithsisht bazohen në IQ teste, në teste inteligjence apo teste që masin kapacitetin inteligjent të kandidatit, se sa teste që masin realisht aptësitë e tij profesionale lidhur me detyrat dhe përgjegjësitë konkrete. Përse vetëm pak çaste, ta kemi sërish ekspertën Rungço, e cili na bashkohet her pasare në fakt për të na dhënë edhe këshillat, por gjithashtu për të na orientuar edhe për të na treguar se si duhet të funksionojë pra marrëdhënia mes punëdhënësit dhe punëmarrësit dhe çfarë duhet të kemi kujdes, por gjithashtu edhe për gabimet që bën në rekrutimin e punonjësve. Po, jemi rikthyer, Zimuça. Pra, gabimi që bëhet në procesin e rekrutimit të shfaqet që shumë kompani marrin modele fikse standardet për punojse dhe në vend të masin se sa i aftë është një financiar për bëllur një bilans, duke dhe një test bilans për para, më të ebër i marrin aftësit e ti inteligente apo kreativitetin e ti. Ndërkohë, nëse ne flasim për këtë detaj, ka një tjetër moment, për shembull në vendin tonë, por gjithashtu edhe në Europë, është dhënë një alarm i mungesës së fuqisë punëtore, pra të cilët lën ndoshta një hapësirë që apo ja kanë dhënë sinjale se mund të marrin edhe punonjës të cilët mund të jenë të pakualifikuar. Kjo për të shmangur atë që është kriza e punësimit. Tani, ideja është të kuptojmë, a zbehet kjo në përpjekjet e të rinjve që shkollohen dhe nuk gjejnë vendet në tregun e punës? Ne deri pa kohë më parë kemi patur një gjë të tillë si diskutim, madje u përfol që do të kishte edhe orientime të mënyrës se si studentët duhet të kenë një lloj qasje për zgjedhur degët dhe kush do të jetë e ardhmja, si do të jetë e ardhmja e tyre, për çfarë ka nevojë vendi. Pra, jemi rikthyer ndoshta për ta përmbyllur pikërisht me këtë zëmuçë. Pra, ne sot po flasim që në Evropë, në Shqipëri ka një alarm për një krizë, për mungesën e punonjësve dhe sinjalet janë që mundet të merren edhe punonjësit që janë të pakualifikuar. Ndërkohë ka një kategori tjetër e cila është shkolluar dhe që kërkon që të orientohet dhe të pozicionohet pikërisht në karrierë dhe të ndjekë gjithë hapat si duhet. Më herët unë po thoja që ka patur edhe sinjale se nuk mund të them studime, pra për të orientuar të rinj tek profesionet për cilat ka nevojë, sepse na u bë male ato diplomat juridik ekonomik apo nuk di ndonjë gjë tjetër, po di që një problem, një ngopje le të themi të paktën këtu në vendin ton. Tani, çfarë tendencë është kjo? Çfarë po na ndodh? Ajo që farë po në ndodhë është që po del në pa diferenca e thellë mes kërkesës dhe ofertës për punë në Shqipëri, apo për mes diferencave që ka pasur mes formimit dhe arsimimit të të rive në profile dhe nevojave specifike dhe konkrete të tregut punës. Kjo gjë po ndjehet kohë dhe fundit, kjo sepse tani më shumë të ri, pavarësisht tendencave të ndryshimit të përzgjedhjes profileve në 5 vitet e fundit që janë orientuar drejt degëve në mënyrë pragmatiste për cilat ka kërkesë nevojë tregu, por ama kemi dhe mbi rreth 79% të rive që punojnë jashtë profilit të tyre të formimit dhe arsimit që kanë bërë. Sa përqind edhe njerëz? 1%. Shumë, një përqindje e lartë. Përqindje e lartë e cila tregon edhe këtë pasion e diferencës thellë mes formimit dhe arsimit që këta të ri kanë bërë dhe profileve të punës që ka që ka. Kjo diferencë bën që shumë të ri të punojnë ose nën profilin që kanë ndjekur, pra nën nivelin e arsimit që kanë ndjekur, ose në një profil të ngjashëm dhe të përafërt, por jo fiks në atë nivel të profilit arsimit apo në atë fushë për cilën edhe janë diplomuar apo specializuar. Kjo si rjedhoje mundësive të kufizuare që ka patur dhe ka tregu referuar profileve të arsimit që ju përmendën fillim, juridik, shkenca politike, e shumë me rrëfshim,
aktive të tilla që përgjithsisht janë specializuar ata të juridiku në burime njerëzore, ata të shkencave politike në funksion të marketingut, PR-it e kështu me radhë, duke krijuar profile të reja përmes eksperiencave që kanë marrë, duke i kthyer eksperiencat pas shkollimit si një fushë të tyre kompetencës apo identitet të tyre profesional, dhe ky tani më është fakt që tregu e njerë. Referuar nevojave aktuale të tregut shqiptar punës, shumica prej tyre, rreth 150-160.000 kërkesa momentalisht, janë kryesisht në industri specifike dhe kryesisht për krah me arsim elementar, dhe nëse do ta cilësonin punëtor të thjesht në funksion të kërkesave të thjeshta të punës, të industrinë fasone, në industrinë e përpunimit prodhimi, në industrinë e turizmit, në ato të bar restoranteve. Pra, kryesisht këto lloj profilesh në Shqipëri kërkojnë shumë punonjës si kamarier, si banakier, si punonjës thjesht në funksion të proceseve shumë të thjeshta të punëve, dhe për këtë është kërkesa më e lartë. Dërsa profilet me arsim profesional të mirë fillë në formatin e zanaçive apo aty në arsim të lartë, që ka një fushë të caktuar profesioni, po lind nevoja dhe tendenca sot për qënë multifunksional në cilësita edhe aftësitë e tyre, qofshin ato profesionale apo qofshin atyre personale. Shumë kompani si rrjedhoi e krizës po reduktojnë vendet e punës, nga njëra anë se po i largohen punojësit jashtë vendit, dhe nga ana tjetër sepse cilësojnë posto të shtuar një organigram të fryrë, dhe proceset caktuara pune i merr ai që ka patur një pozicion apo profesion caktuar brenda kompanisë, duke marrë edhe detyra dhe përgjegjësi të realizuara më parë nga kolegë të ndryshëm apo nga profile të tjera pune, dhe duke i realizuar ata vetë dhe duke e kthyer këtë proces në mbingarkesë për të, dhe në pamundësi të aftësive multifunksionale për t'i dhënë zgjidhje dhe për të operuar sipas prioriteteve në punë, automatikisht që don edhe në rezultatet apo në produktivitetin që kërkohet ke, dhe kjo është një tendencë shumë e përhapur të paktën dy vitet e fundit, dhe nga arsyeja që shumë nevoja për vende vakante nga ana shumë kompanive nuk po plotësohen dot, dhe kjo bën që proceset e punës mos të pengohen, po të vijohen, dhe për vijimin e tyre një punojës mund bëjë dhe 2-3 apo 4 punë një herësh, vetëm që proceset mos të blokohen. Usha, unë falenderoj që sërish sot mu bashkove në MC në live, unë besoj shumë në këto komunikime që gati-gatin edhe nene janë rëkthyër, na janë kthyer në periodike si pasoj asaj se çfarë na dikton për artikulimin që vjen, dhe ndoshta edhe në kuadër të një informacioni. Unë besoj se shumë e rëndësishme për çdo të ri apo për çdo që na ndjek që të gjitha ato që ne themi japin një lloj ndjesie, japin fundit se japin edhe një lloj shpresë se përcjellin realitetin, ëh, se mund të ketë nga ata që ndoshta janë pa shpresë, mund të ketë nga ata që nuk dinë që të orientohen, nuk dinë edhe ndoshta të drejtat apo mënyrën se si funksionon pra i gjithë tregu i punës. Kështu që na kanë vlerë të urbësoj. Ka një parim që çdo lloj profesioni funksionon nëse ti kërkon dhe zbulon hapësirën specifike të fushës ku ti mund të ofrosh ekspertizën dhe kompetencën tënde, pavarësisht profilit të formimit dhe arsimit që mund ketë njëri. Sot duhet jetë shumë më kujtues për të kërkuar dhe zbuluar ku është punësia që i pozicionohet, se sa të marrë shablon ato profile apo pozicione punë në mënyrë të përgjithshme që i prezantohen në përgjithshmërinë. Nëse je i miri dhe i zolli në një gjë specifike, kërkoje dhe zbuloje ku është hapësira më tepër për të pozicionuar. Kjo është një këshillë e fundit. Formula. Faleminderit, Zuxha, besoj do të kemi sërish se kjo do të jetë një temë që do të na shoqërojë, na i dikton në kohë apo edhe politika deri diku, por edhe mosdia apo mungesa e një informacioni saktë. Kështu që faleminderit, uroj ditën mbar punë të mbar po ashtu.